do lexoj një copës të shkurtër të nga kënga e këngëve të Solomonit, është një nga librat e preferuar që ka atë origjinën biblike. Është një lavd i përbashkët dhe një adhurim ku i dashur i flet së dashurës dhe e dashura të dashurit. I dashuruar i flet së dashurës, sa e bukur je o e dashura ime. Sa e ëmbël. Sytë tu si të pëllumbeshave janë. Dërsa e dashuruara i flet të dashurit, sa i bukur je o i dashurim, sa i ëmbël. Shtrati ynë është veç livadhi blert, trartë është pison, janë prej cedri, prej qiparizi, drurët e qatis janë.